e trishtë, mbyllë sytë për gjithmonë aktori i njohur. David Graham, aktori që siguroi zërin për personazhet në seri televizive, duke përfshirë Peppa Pig, Thunderbirds dhe Dr. Who, ka vdekur në moshën 99 vjeçare. Si zëri prapa Dalengs në Dr. Who, Graham tmeroi brezat e një pasnjëshëm të fëmijëve midis viteve 1960 dhe fund të viteve 70. Por për brezin e sotëm të fëmijëve, ai do të jetë më i njohur si zëri i gjyshit Pig në serialin televiziv Peppa Pig. Përveç shprehjes së Parkerit për serialin futuristik të kukullave për fëmijë Thunderbirds, ai gjithashtu luajti pilotin e serialit Gordon's Tracy dhe Brian's Engineering midis viteve 1965 dhe 1966. A i përsëriti rolin e Parker për një xhirim në ITV të shfaqjes në 2015 të quajtur Thunderbirds Argo dhe ishte i vetmi antar i kastit original që u kthye.